Kujdestari për plot me privilegje. Drejtoria e klinikës për fëmijë, Aspazia Sofianova, paguat më shumë për kujdestari se sa për pagën bazë. Klan Maqedoni siguron dokumente që hapin dyshime për keq përdorime rreth pagës për kujdestari. Drejtoria Sofianova shprehet e prerë, asnjëherë s'janë paguar 5.000 euro. Integrimet evropiane nuk mund të jenë qëllimi dhe prioriteti vetëm për një garnitur politike. Nevojitet konsensus shtetëror për këtë çështje të rëndësishme. Ky është mesazhi i kreut shtetëror pas raportimit të fundit të Komisionit Evropian për progresin e vendit. Partitë opozitare në Kosovë janë shprehur të zhgënjyera me vendosjen e kushteve të reja për liberalizimin e vizave për Kosovën, duke argumentuar se vendi për një kohë të gjatë i ka përmbushur kriteret për këtë proces. Autoritetet ukrainase e kanë akuzuar organizatën e kryqit të kuq për mosveprim në burgun Famkeq Olenivka në Donetsk. Ukraina po ushtron presion ndaj organizatave ndërkombëtare për të hetuar se çfarë po ndodh në burg. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Kujdestari përplot me privilegje. Rasti i drejtorës së klinikës për fëmijë ka shkaktuar reagime të shumta në opinion. Drejtoria Aspazia Sofianova paguhet më shumë për kujdestari se sa për pagën bazë. Televizioni Klan Maqedoni siguron dokumentet cilat hapin dyshime për keq përdorime rreth pagës për kujdestari. E drejtoria shprehet e prerë se asnjëherë nuk është paguar 5.000 euro, por sjellja e saj gjatë takimit me gazetarët tan lë shumë për të dëshiruar. Mjekë ndoshta dhe duhet të kenë ndonjë super fuqi sekrete, po sa qërështë kur është në pyetje shërimi i pacienteve, e në veçanti nëse pacientët janë fëmi. Por në këtë rast, super fuqia e drejtoreshës së klinikës për fëmi Aspazia Sofianova është që të jetë në dy vende, në dy shtete në të njëjtën kohë. E kjo, jo për të shpëtuar pacient, por për të marë mira denar më shumë për orë shtesë të kaluara në punë. Kujdestaria është e rëndë dhe duhet të paguhet mirë, por jo edhe kur je kujdestar vetëm në letër. 15 avgust do 15 septembri se bile na dabe na studijski prestoj u studijski prestoj u Sloveniji, tako. A u za to vreme ste naplatili ekstra časovi, dežurstva, spore dokumente što ga imamo. Kaj vas to, ta evidencija ja vodi sestrata koja što je angažirana, obično ta ga pišu. Ama na kraj vi ga prepravate. Ja ga prepravam? Pa da, i nosite sa vas potpis u blagajna. I ste bara primjer vi bile isplateni za 17, 23, 31, 6, 8, 14, 8 za 24 časa dežurstva, tako dokaže i dokumentat. Neli, na kraj ste... Da, ma jaz dežura vo Slovenija. Jaz se tamo cijelo vreme na dežurstva, jaz tamo ne otidov da se odmaram. Ajo që e thë Sofianova nuk korespondon me atë që vete ka shkruar në rrjetet sociale. Në dokumentin që vete ka nënshkruar dhe e ka shkruar që ndronë se me 14 gusht ka qenë në kujdestari për 24 orë, e në rjetet sociale ka publikuar fotografi nga Grosopulje në Sloveni me mbishkrimin dita e fundit në Sloveni. Se si ka rritur prej në Sloveni drejt në kujdestari 24 orëshe është e pashpjegueshme. E fakt tjetër që demanton Sofianovën janë edhe listat e kujdestaris të cilat është e angazhuar të përgatis motra kryesore e ndrimit kujdestar. Tek lista e motrës kryesore shkruan se Sofianova ka vetëm një kujdestari dhe atë me datë 24. Në dokumentin tjetër zyrtar vetëm 8 orë kujdestari që paguhen 155% më shumë dhe 15 orë tjera që paguhen 207% më shumë. Tek redaksia e Klan Maqedoni erdhën dokumente dhe për muajin mars, prill, maj dhe qershor. Në të gjitha dokumentet metoda është e ngjashme. Për muajin mars, Sofianova ka të evidentuara vetëm 32 orë kujdestari e është paguar për 96 orë. Për muajin prill, Sofianova nuk ka të evidentuar asnjë orë të vetme në kujdestari e është paguar për 96 orë. Për muajin maj, Sofianova ka të evidentuara vetëm 16 orë në kujdestari e është paguar për 120 orë. Për muajin qershor, Sofianova ka të evidentuara 36 orë në kujdestari e është paguar për 96 orë dhe 24 orë tjera shtesë për punë gjatë festave. E për muajin e fundit, asnjë mjek që ka qenë kujdestar nuk është paguar më shumë se Sofianova. Prej 30 personave të stafit mjekësor që kanë qenë në kujdestari, shuma më e lartë që ka paguar institucioni është 22.000 denar, e Sofianova ka marrë 46.704 denar.
Dhe gjitha këto akuza, Sofianova tentoi që t'i shmang duke u kërcnuar, e jo duke dhënë përgjigje për atë që flasin dokumentet. Ke pravi shpryllok? Da, normalno. Ke pravi shpryllok? Në odoha tema? Da. Za mojte primanje, za mojata rabota na klinika? Absolutno, pa toa se javne financije ke moram. Кој му ги дало вие? Не знам. Јас ќе те тужам за злоупотреба на моето, на мојата службена должност, а ако продолжиш овака, јас ќе те тужам тебе. Ова да ти биде јасно. Ама како можеш ти да доаѓаш до овие документи при што вака на овој начин? Зошто се замара да се документи да го примајат да се регуларни? А ова се внатрешни документи, господине Фуркан. И ова е многу некоректно од ваша страна. Ако ти си слушно... Тужете ме, слободно. Ова се... Сигурно ќе беш тужен. Ова... Вакви копии ти што ги имаш земено, тоа е злоупотреба на внатрешни лични податоци. Тужата. И тие... Тужата, јавниот интерес е поголем од... Не, твојот интерес со мене ќе биде многу поголем, пошто зад мене стојат луѓе. Не сега по некому разговор да имам, а ти ќе бидеш сега пријаден, таму каде што треба. Në ndërkohë ka ardhur edhe reagimi nga klinika për sëmundje të fëmijëve, të cilët kanë shprehur keqardhje për mënyrën e komunikimit gjatë ditës së gjeshme, kurse vetë drejtoresha Sofianova, duke reaguar përmes një postimi në Facebook, ka shkruar se mënyra e llogarisë së kujdestarive është vërtetuar me akt për katës juridik dhe se respektohet në detaje. Ajo thotë se paga e saj asnjëherë nuk ka qenë 300.000 denar. Sigur kjo të mos mjaftonte, një problem tjetër në fushën e shëndetësisë paraqitet edhe në klinikën për onkologji. Aparati për rrezatim është jashtë përdorimit, kurse pacientët me kancer nuk kanë se ku të trajtohen, përveç se në spitale private. Me javë pacientja me kancer në gjip pret rrezatimi në klinikën e onkologjisë në Shkup. Përgjigje e vetme që ka marrë për shërbimet është aparati për rrezatim është prishur dhe se duhet të pret derisa të rregullohet. E për këtë shkak pacientët të cilët duhet të trajtohen shkojnë në spitalet private për të rrezatuar. Çmimi për të mjekuar në spitalet private arrin deri më 2000 euro apo mbi 120.000 denar. Pacienti disa heri është se do të thërasin kur do të regulohet aparati, por deri më sot nuk ka përgjigje. Për të marrë vesh se a punon aparati për rrezatim shkuam te drejtori i klinikës, e aty na pritën dy drejtorët, njëri organizativ Nehat Nuhi dhe tjetri mjeku Nikola Vasev. Vasev pranon se ndodh që të ndalet simulatori pjesë aparatit që bën rrezatimin e pacientëve, por se kjo regulohet. Nje sme po Makedonija edinstvena institucija во државно здравство што го врши моментално зачењето на пациентите на кои им е тоа потребно. Значи, нити го вршиме редовно зачењето, имаме сервисни договори, понекош ке застане симулатор неколку дена, се купува дел и продолжува да работи. Васев тоа се нука си марвеше ме клиникат привате дhe се пациентат нук и дъргој на клиника тјера. Немаме никакво договор, нити сме, зашто би препратили ние пациенти на друго место? И што има една машина, ние ги имаме чети. Душе нумри пациентове та сила трајтоа на онкологи ритет чдо вид преј 8-12%. Pas publikimit të raportit të progresit nga ana Komisionit Evropian, presidenti i shtetit Stevo Penderovski përshton se integrimet evropiane janë projekt kombëtar i të gjitha partive politike, tërsa Kryeministri Kovacevski u bëri thirrje faktorit politik në vend që të unifikohet dhe të jenë konstruktiv në procesin eurointegrues. Presidenti i shtetit Stevo Penderovski dhe Kryeministri Dimitar Kovacevski u kanë bërë thirrje faktorit politik në vend që të unifikohen dhe të jenë konstruktiv në procesin eurointegrues të vendit. Në fjalimin e tij gjatë panel diskutimit në rrugën evropiane reforma të reja, mundësi të reja, Penderovski tha se integrimet evropiane nuk mund të jenë qëllim dhe prioritet i vetëm një garniture politike, pasi ajo është projekt nacional që të gjitha partitë relevante politike e mbështesin nga pavarësia e vendit deri më sot. Ai porositi se duhet të praktisen shprehit dhe praktikat e vjetra dhe të jepen rezultate konkrete. U bëj apel të gjithë aktorve politik, si atyre të pushtetit, ashtu edhe atyre të opozitës, që në mënyrë konstruktive të kyçen në procesin dhe të kontribuojnë për zhvillimin e papenguar të tij. Si një përpjekje mbipartiake, reformat evropiane mund të na ndihmojnë të kthejmë të mirën e përgjithshme dhe interesin publik në qendrën e diskursit dhe praktikës politike.
Nga ana tjetër, Kovacevski u bëri thirrje të gjitha institucioneve të punojnë me dinamik të përshpejtuar në zbatimin e gjitha asaj që është theksuar në raportin e progresit të Komisionit Evropian. Ai shtoi se përparimi në rrugën eurointegruese është detyrë të gjitha partive në vend, duke thënë se nuk mundet bllokimi i ardhmërisë së shtetit të vetë të jetë agjend politike. Ju bëj thirrje të gjithëve në kuvend të unifikohemi për ardhmërinë e këtij shteti, sepse ne që jemi në ulset e kuvendit, në zyrat në qeveri, varet se sa shpejt do të zbatohen reformat. Unë jam i bindur që deri në vitin 2030 shteti ynë mund të bëhet antar e BE-s, sepse deri më tani 45% e legjislacionit evropian është harmonizuar me legjislacionin ton. Kujtojmë se ditë më parë, Komisioni Evropian publikoi raportin për progresin e Maqedonisë së Veriut në procesin eurointegrues. Eurokomisari për zgjerim Oliver Varhej gjatë prezantimit të raportit, mes tjerash tha se vendi duhet të përshpejtoj dinamikën e reformave, të vazhdoj lufta kundër korrupsionit dhe të bëhem përpjekje të mëtejshme në reformën e administratës publike. Nesër në Tetov, Bashkimi Demokratik për Integrim mbledh Këshillin e Përgjithshëm, ku do të zgjidhen organet partijake. Kjo mbledhje vjen pas letrës së hapur të disa zyrtarëve të kësaj partie, që kishin shprehur pakënaqësi nga puna ministrave të BD-s në ekzekutiv, por edhe për shkak të mosfunksionimit të trupave partijak. Nesër më 15 tetor, BD-i mbledh këshillin e përgjithshëm ku në rend dite do të jenë tri pika të rendit të ditës: konstituimi i kryesisë partijake, zgjedhja e organit mbikëqyrës të këshillit të përgjithshëm, si dhe shpallja e zgjedhjeve në forumin rinor të partisë dhe në këshillin dhe degët lokale. Çështja që shtrohet në opinion është nëse do të shuhet apo do të rindizet zjarri nga jashtëquajturi grupi i zjarrit në BD-i. Lideri i BD-s Ali Ahmeti nesër pritet të ulet në një tavolinë me Izet Mexhitin, Blerim Bexhetin, Musa Xhaferin, Nevzat Bejtan, Sadulla Durakun e të tjerë, të cilët kishin kërkuar llogaridhënie për përgjegjësinë e pushtetit ekzekutiv në krye me zëvendës kryeministrin e parë Artan Grubi. Në këshillin e përgjithshëm të BD-s pritet që formimi dhe puna organeve të rezultojë me analiza dhe vendime për të ardhmen. Kjo vjen si rezultati letrës së hapur që jashtëquajturi grupi i zjarrit ia dërgoi Ali Ahmeti, duke shprehur pakënaqësi nga puna e zëvendës kryeministrit grupi dhe mosfunksionimit për një periudhë të gjatë të trupave partijake. Derisa pritet që të vazhdojnë përpjekjet e liderit të BD-s Ali Ahmeti që sërish të rikthehet uniteti partijak, nuk përjashtohet mundësia që grupi i zjarrit të veprojë si fraksion e që mund të shkaktojë jo stabilitet në shumicën parlamentare. Merret vesh se arsye e pakënaqësisë është një listë jo zyrtare me emra që do të përbëjnë ekipin e nën kryetareve të partisë. Në këtë listë nën kryetareve lakohen emrat e Izet Mexhitit, Arta Pilalit, Arbër Ademit dhe Bajram Recepit. Pas mbledhjes në Reçic të Vogël, zëvendësi i kësaj partie, Bujar Osmani njoftoi se mbledhja ishte shumë konstruktive dhe se kështu së bashku pritet të shkohet edhe në Këshillin e Përgjithshëm që do të mbahet nesër. Osmani hodhi dyshimet se nuk ka grup të zjarrit dhe se të gjithë janë më unik se kur. Ishte vazhdimi asaj mbledhjes që kishim para disa ditëve, ku diskutuan gjitha aspektet e për mbarvajtjen e mbledhjes. Për shkak se kjo mbledhje do jetë e rëndësishme nesër, do merr vendime për formimin e organeve të partisë dhe prandaj u diskutuan gjitha aspektet që nga skenografia deri te përmbajtja e vendimeve, sigurisht që nesër ato do shtrohen për para Këshillit të Përgjithshëm dhe Këshilli i Përgjithshëm do merr vendim. Ajo është varësh me rëndësi që ishte diskutimi në një frym bashkëpunuese, frym pozitive, ashtu siç është edhe çdo herë në BD-i, dhe kështu me këtë frym shkojmë nesër në Këshill të Përgjithshëm. Përfundojmë lidhjen me nuk ka dallime as grupore as individuale. Alianca për Shqiptarët përmes një konference për media akuzoi Ministrinë e Arsimit për mungesë të librave në përshkolla. Gjendje në të cilën ndodhen nxënësit nga Alianca për Shqiptarët e cilësojnë kaotike dhe si pasojë e kësaj thonë se është rritur edhe dhuna në përshkolla. Në të gjitha shkollat dhe thuajse në të gjitha vitet shkollore nxënësit ballafaqohen me mungesë të teksteve shkollore, me libra me përkthime gabimisht, me libra gjysmak të cilëve ju mungojnë shumë fleta, ndërsa mësuesit dhe arsimtarët ballafaqohen me endje nga një fotokopje në tjetrën, nxënësit apo fëmijët detyrohen që në çantat e tyre të mbajnë libra të fotokopjuara
në pesh më të madhe se sa që lejon ligji. Përveç kësaj, arsimtarët ankohen edhe për probleme të tjera në procesin arsimor, me kaos në për klasa, akte të dhunës mes fëmijëve, videogjerime të cilat publikohen nga fëmijët dhe janë me përmbajtje të palejueshme. Normalisht që në munges të teksteve shkollore me çanta të boshatisura, aty do të ketë vend edhe për mjetet të palejuara në shkollë, si që janë thikat, mjetet narkotike dhe shumë mjetet të tjera të ndaluara. Është anuluar për herë të dytë seanca gjyqësore për rastin e spitalit modular në Tetov, e për dallim nga seanca e parë që u shtye për shkak të mungesës së dy nga të akuzuarve. Seanca sot u shtye për shkak të mungesës së avokatëve. Të pranishëm në sallë ishin edhe dy persona nga pala e dëmtuar. Seanca e radhës është caktuar për 8 nëntor në orën 10. Ish drejtori i spitalit të Tetovës, Florin Besimi, njëri nga të akuzuarit, sërish përsëriti se ka dëshmi të pakontestueshme për pafajsinë e tij. Ju lutem që të përcjellni këtë proces gjyqësor, pasi që unë besoj se me faktet të cilët do të vërtetohen, do të dëshmoj pafajsinë time për këtë proces, për këtë ngjarje të tragjike. Për këtë ka dëshmi të pakontestueshme, të cilat gjatë procesit gjyqësor do të shpalosim. Andaj, shpresoj se shpejti do të filloj këtë proces gjyqësor dhe do të mbaroje. Ministreja Punës dhe Politikës Sociale, Jovana Trençevska, në emisionin e mbrëmshëm Klan Debat, bëri të ditur se zvoglim të pagave në administratën publike nuk do të ketë. Si pasaj, përpjekje bëhen që përmes zgjidhje sistematike të bëhet nivelizimi i pagave në të gjithë sektorët. Ulje të pagave të punojnësve në administratën shtetërore nuk do të ketë. Këtë e bëri të qartë në Klan Debat ministra për punë dhe politikë sociale Jovanka Trençevska. Ajo sqaroi se përmes zgjidhje sistematike do të synohet të nivelizohen pagat në këtë sektor. Ne se raboti znači za nešto koje što ke znači kratenje na platite tuku. Nuk bëhet fjalë për ulje të rrogave të administratës, por bëhet fjalë për një zgjidhje sistematike me të cilën do t'i barazojmë pagat në administratën shtetërore. Duhet të ulemi për të rregulluar pagat në administratën shtetërore një herë për gjithmonë. Biznesmeni me ndy qyra vlerësoj se pos pagave biznesi po përballet edhe me mungesë të fuqisë punëtore, e cila çdo ditë më shumë po ik. Vidi, znači imamo golem problem. Kemi probleme me resurse njerëzore që për fat të keq çdo ditë më pak i kemi. Të gjithë vendosin të shkojnë në Gjermani dhe vende tjera evropiane. Kompanitë e vogla kanë probleme të mëdha për ekzistencën e tyre. Situata është e rëndë pasi shumë kompani po mbyllin bizneset e tyre dhe kjo mund të shihet në shumicën e qyteteve. Ivan Peshevski nga lidhja e sindikatave në sektorin e ndërtimtarisë tha se ideja që të punohet nga shtëpia në kohë krize do të largojë edhe më shumë punëtorët. Nuk jemi të befasuar nga masat, qeveria po subvencionon disa harxhime të qytetarëve, pensionistëve, por kjo nuk mjafton. Duhet shumë më shumë të ndëgjojnë sindikatat, sepse dita ditës si qytetar kemi përballje çdo ditë me rritjet e çmimeve. Duhet bën një sistem i ri që do t'i kënaqë qytetarët. Dhe nëse punojmë nga shtëpia, do të kemi më shumë shpenzime si rryma, interneti e tjerë, dhe më e keqe se duhet t'i largojmë punëtorët. Qeveria e Maqedonisë së Veriut në mbledhjen e fundit miratoi edhe një pako masash që peshon 360 milion euro e që është ndihmë për biznesin dhe qytetarët. Elektranat e Maqedonisë së Veriut morën sot licencat për prodhim dhe distribuim me energji termike. Ka Komisioni Regulator për Energjetik njoftuan se me dhënien e këtyre licencave janë përmbushur të gjitha parakushtet për fillim të sezonit të ngrohjes në qytetin e Shkupit, i cili fillon më 15 tetor. Një ditë para fillimit të sezonit të ngrohjes, kompania EMV ka marrë licencat për prodhimin, distribuimin dhe furnizimin e energjisë termike. Vendimi është marrë në mbledhjen e sotme të Komisionit Regulator të Energjetikës, i cili ka shqyrtuar licencat e EMV-s. Pas mbledhjes, kryetari i komisionit Marko Bislimovski tha se me dhënien e këtyre licencave janë përmbushur të gjitha parakushtet për fillimin e sezonit të ngrohjes në qytetin e Shkupit, i cili fillon më 15 tetor. Licencata za
vërshënja në energjetës ka denos regulirën në përrizdo. Licenca për prodhimin e energjis termike në përputhje me vendimin e qeveris është dëndëri në 30 prill 2023. Licenca për distribuim të energjis termike është dëndë në periudhë për 35 vite. Ajo është afati maksimal si pas ligjit e energjetikës. Dhe licenca për furnizim e energji termike i është dëndë me një afat maksimal prej 10 vitesh. A i shtoj se të gjitha kriteret që kanë qenë do të mbesin edhe mëtej, për katësish temperatura do të ngellet 21 gradë Celsius. Grejna të sezona, kje zapoqne... Sezoni ngrojes do të filloj me ekipim të mirë dhe pritjet tona janë që në ditët e para, kur të filloj leshimi ngrojes në banesat të në qytetin e Shkupit, është zakonshme të ketë problemet e caktuara. Me këtë ju bej thirrje qytetarëve gjithashtu edhe MV-s, qytetarët para se gjithashtu të kenë durim, sepse si pas përvojave tona që i kemi në 10-15 vitet e fundit, problemi me i madhë në mos dërgesën në ditët e pare të sezonit të ngrohjes, është ndërprerja i rrymës në nën stacionet për energji termike në ndërtesat për shkak të mos pagesave të faturave. Kujtojmë se paraprakisht kompania BEK humbi 3 licenca që i kishte për ngrohje, edhe pse momentalisht shteti ka furnizuar gaz vetëm për 2 javë, autoritetet janë të bindur se do të ketë ngrohje qendrore. Sipas Bislimovskit, shteti bën përpjekje serioze që të gjej gaz natyror me çmim i cili do të ishte më i ulët nga ai momental. Sipas të dhënave, rreth 60.000 anvisëri në Shkup përdorin ngrohje qendrore. Këtu e përfundojmë edicionin e fundit të lajmeve për sot. Natën e mirë.